Ish deputeti i Kosovës Haxhi Shala është arrestuar me kërkesë të zyrës së prokurisë speciale dhe është dërguar në gjykatën e Agës, pasi akuzohet për krime kundër administrimit të drejtësisë. Shala, i cili merret ka qenë deputet në siklin e Partisë Aleancë për Arsimërinë e Kosovës, u mor në pyetje KTDH nga prokuria speciale në ambientet e Oleksit në Prishtinë, teksa policia bastisi edhe banesën e tij. Zyra e prokurisë speciale në Prishtinë konfirmoi lajmin e arrestimit të Shalës dhe theksoi se mbetet e vendosur për të dërguar para drejtësisë të gjithë ata që ndërhyjnë për të kërcënuar dëshmitarët. Zyra e prokurorit të specializuar e merr jashtëzakonisht seriozisht pengimin e drejtësisë dhe do të vazhdojë të jetojë të ndjek penalisht cilin ndodhet të gjithë ata që përfshihen në çdo rast, përfshi ata që fiksojnë apo ndërhyjnë tek dëshmitarët ose ofrojnë mbështetje financiare apo të ndonjë forme tjetër për vepra të tilla penale, thotë në njoftimin e ZPS-s. Haxhi Shala ka marrë pjesë edhe në luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës, ku njihej me emrin Komandant Topi. Familjarët e Shalës deklaruan për media në Kosovë se janë të bindur në pafajsinë e tij dhe se presin që drejtësia të flasë sa më shpejt.